No, no, no.
je plis, unë jam plis e vjetër, jam plis e perave të porë që i këmë përmen plisat, me zdija për dini, për Amerikës këmë orë këtu, me po këtë venë kështu veç mirë. E di shka për projekteve, shka jetu punuar për njështë? Që dashëm me emisionit, të umorë, tri emisione këna mi posë këtë vë, për i pop, edhe në radio njo, mirina, dizi. Okej, po të rojmë shumë sukset. Falim dirit edhe jure. Mirë prej. Hadi gidelim.
atmosferë festive, normal një atmosferë që vetëm plisat i ta kryoj. Ju uroj shumë për këtë 30 vjetorë, dhe dua ta patentoj edhe njerë që jënë të gozëria numër një, jo vetëm men, po dhe në Balkanin, në rajonin e Maqer, që vetëm ju uroj, është një ditë feste për ne, për të gjitha klubet e Prishtinës, edhe besoj që kanë më knasht të gjithë. A po mendojnë që basketbolli ka me u rikthit prap të jetë on top që shka qeni ko? Po basketbolli veç është në on top, është të me thonë klubi maj organizume edhe maj të refeshëm në Kosovë, të që mburëme me klubin, mburëme me Prisa, me të gjithë qytetarët e Prishtinës. Ja kjo nostalgji që sa po i përman Prisa të kujtohen? Sigurisht, të ne kam qenë lejtari këti klubi dhe normalisht që prioritjet e tyre janë të veçanta edhe kam thonë që të thonë që kanë qenë lejtari gjashtë jo. Të që vetëm fjallë mira dhe juroj shumë ka zemra. Vërdeqë. A që është pëndjesh kur pisha ka shumë veta për kras të Lisave? Po, normal që jëmë shumë i lumë, të jëmë shumë i gëzuar, sepse pjesë Prisat ka qenë gjithmonë në pjesa e karierës time, ka qenë pjesa pjesë të jetës time, së në ma shumë këmë kalu të kohë me ata se me shpi, që këmë denë shpi të me tonë. Suksesit janë, suksesit e mijat janë lidhur me Prisat, dhe ku pishon këtë rinin që janë ka që interesuar për ekipën e tyne e zemër, që janë orme përkro ekipën idhën e tyne, normal që jemë shumë ikzuar. A du t'ju shohim ende aktiv në fushën e basketbolit, si gjithmonë që keni qenë matë fjak? Po, normal që në gjithmonë do të jemë pjesë e ekipës edhe kur e lojë basketbolin do të jemë pjesë e skuadrës Prishtinës dhe kur nuk komelion. Si ata që së më kalon mua, së në së komelion ata. Këtë atmosfera, kur po shën ka shumë njërë, së ndjenja jota? Ndjenja jemë shumë e mirë. U plëtsu një dëshire e jonje, e Prisave, si me të me ja kalu edhe t'i pëzve t'i jemë në Evropë. Faleminderit për i krejtë si kanarë, faleminderit, faleminderit, apo sa shërështë, Selim Pacollin, si nga ka një muhe për t'i mësatë. Qka ju thu Prisave, këtë mundinë? Do të bëhë sa ma shumë në përsalla, në përstadione, për më knasë edhe ma shumë. Cili do jetë organizimi radës, a keni me ndu? Është deshet e KP Prishtinës, edhe nesër e kena futbol me KP Prishtinën. Suksesa! Faleminderit shumë i juve. Qëre, ej, vete e ndrun, ej! Qëshon djenja të tuja, kur po shërë ka shumë njerë? Po te për të mira, definitisht e kom prit që sheshi ka më mu është full, është 30 vjetori i Prisave, është djenë te për e mirë, normal që deri sa është Prishtina ka me pasë dhe Prisa, Prisa është simboli Prishtinës, që kom prit që ka më mu është full, kam përkrat te për qëta e faleminderaj dhe ju araj edhe shumë vite tjera. A do vazhdosh me qenë si gajnë Prishtina, e këshë ndru për na jo për pahirik? Për palidhe se kësha ndru kur, do me dhonë... Pahire! Unë jam të lujtë njëre për Prishtinën, suksesit e mija për qëto 4 vjetë, i kom mjaftë mbaja, për qëta dhe kena posë momente të e për të mirat me Prisa, që s'kom mja arru, të ardhme nuk dije që ka botë, për të evinitivisht Prishtina dhe Prisa të kanë me me gjithë monë në kujtimet mija të mira. Pajmë dhe shumë. A dhe qëra është ka njërë të marë? What do you feel when you saw all of that people? It's great to see this much support. I know Prishtina has lots of history and it's just great to be here. And what is your parousia? What parousia? What is your message for Prishtina? We really appreciate all your support. Thank you for coming to every game. We need you at every game and we've got some big games coming up, so we hope to see you all there. Thank you. You will stay in Sigaj Prishtina or to change? I hope to stay. You're welcome. Good luck. Go! Edrek Banatri. Unë jam Gazmen Dalibi, jam ish udhëhesi i Prisave. Kësh ka qenë dalimi atëherë edhe tash i Prisave a kapo kapo, gjithmonë që është atmosferë? Ja, dalimi është shumë i madhë, po flasëm për periudën e para lutës edhe periudën e mas lutës, do me dhonë
janë kushtet, është situata, para luftës ka qenë shumë hamshtirë me botin vozllak, ka qenë regjime sërb, policia sërbe, jena konë pak ma, ka qenë fakt pak ma ndryshe, në vitet e 90-a movesh ndryshoj shumë qa gjendje lufte, e për cia qënë Prishtinën, e në për ora, në për Ljivove, ku lujke, ta është shumë letë, peshen e ta është piri, është mirë, kena kushtet ma mirë, kena bo rekvizita e kemë sen, e të shumë ma mirë gjithë shka. Që shpëndjesh kur për shak ka shumë njarë? One për mu është gjenje veçanë se kër e kena fillu masuf dhe realisht të në konë une dhe diso shuk të mi, shumë pak, do me thonë, logja bregu didhët, logja qendrës edhe që kjo ka qenë krejt. Me kalimin e kuës, do me thonë, të bo kreativitet, të bo senet mira, kam fillu mu shtu numri i plisav, që po shqie të dëkshëm edhe është në atësi. A dim për afërsisht jonë, jo për afërsisht na i shifër që veç aludon, sa jene ti për zlak që mëne? A keni matë me harë? Po, shifër është probleme ditë, por realisht, zdo njeri që jetën Prishtinë që i funksionan, që i për cilë pak sforëtën është tesë. Po, jo veç, do me thonë, jo veç blisat e Prishtinës, po në mëj me thonë që ka blisa dhe jashta truje të Prishtinës. E dojmë Prishtinën prej ish Jugoslavis edhe ju kam beta e dashnia, përse jo. Edhe para 5 viteve nga ka sponsorizu, po edhe tash Selim Pacollin. Prishtina, plisat! Sante, është nderë, knaqësi dhe krenaria ime që gjindem para njerëzve më të dashur të kombit tim, para njerëzve më të dashur të qytetit tim, para tyre që e majnë gjatë Prishtinën, para tyre të cilët e majnë gjatë sportin e Kosovës. Urime plisa, 30 vjetori! Të jemë së bashku sonte me ju, është sikur të fitojmë edhe garën për Prishtinën. Andaj, plisa të ndëruar, ju jeni krenaria Prishtinës, ju jeni krenaria Kosovës, ju i në krenaria shqiptaris, urime! Ju jeni simboli i rezistencës mbarë shqiptare. Ju jeni ata që na japni krenari kudo që jemi, kudo që prezentojmë, kudo që është sporti ynë, kudo që prezentohet kombëtarja jonë, kudo që prezentohet sporti i Kosovës. Prishtina, plisat! Prishtinë, në plisat! Prishtinë, në plisat! Të jesh plis! Të jesh me plisat, për mua dhe të thotë të duash vendin tëndë, të duash tëndën, të duash të kaluaren. Prishtinë, në plisat! Ju jeni ata që në gjallëni kudo shpirtin e shqiptarëve, kudo shpirtin e Prishtinës. Do të thotë të ndrosh të ardhmen, të adhurosh ka plisat të bëjnë të besosh në të ardhmen dhe ëndrën të bësh realitet. Kushdo në jetë mund të jetë sportist, mund të jetë profesionist, mund të jetë familjar, biznismen, polic e ushtarë, apo dhe politikan, por duke jetuar në Kosovë, duke folë në Shqip, dhe duke dashur atë dheun se cilin nga ne në shpirt e ka një plis.
na plisat! A e një gjëllë? E tërë Prishtina, e tërë Kosova, sonë të është bashkë dhe ju këto. Ju, plisat të ndëruar, plisat të dashur, besuat në të pamundurën. Në vitet e të dhjeta, ju ndezet venat liridashëse të se cilës shqiptarë. Dinte, apo nuk dinte të luan të futbol, ju ishit ata të cilët ishtynit drejt fitorëve. Dhe kjo, ku ka plisa është Shqipëria? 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 Mos të harrojmë, asë mos të gavoj askush, se jeni ju ata të cilët përkrahen kombëtarët, i bashkuar tifozët, i bashkuar shqiptarët në të gjitha trojët etike. Ku ka plisa jashtë shqiptarë të hej? O hej! O sa mirë me qenë shqiptarë? O hej! O hej! O sa mirë me qenë shqiptarë? O hej! O hej! Një gjë është mëse e sigurt. Ne të gjithë jemi me Prishtinën, por plisat më shumë se çdo kush e don dhe e respektoj dhe ndoroj Prishtinën. Urime plisa! Bardh, urime Bardh Canolli, ti e plisi më i madh shqiptar, ti e ai që na sjell kënaqësi bashkë me shokët dëshmitarët e tu. Prishtina plisat! Prishtina plisat! Prishtina plisat! Plisa, urime 30 vjetori, urime 300 vjetori, urime 3000 vjetori, ne bashkë do të votojmë kudo që jemi dhe bashkë do të rrugtojmë drejt fitore dhe sfidave të cilat na presin bashkë me ne. Nuk dua të pengoj ritmin e festës sonë që së bashku e kemi sepse dua të festojmë bashkë. Por Prishtina është qyteti dhe shtëpia ime, sikur është qyteti dhe shtëpia e secilit plis. Ne do të thyejmë barierat bashkë dhe do të bëjmë këtë qytet edhe më madhështor. UÇK! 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 Është tri shkruajtjet e karta të cilët ne i mbanim me shumë krenari kudo që u prezentonim, dhe si të tillë jeni ju ata të cilët na dhajt krenarin që të jemi më afër kombit ton, më afër qytetarëve ton dhe më afër lirisë ton. Prisa të dashur, unë ju falenderoj për pjesëmarrjen e juaj. Këtu zotohem se kudo që të jam nesër, në çfarë do institucione që do të jam nesër, do të jem pjesë e juaja dhe së bashku do të rrugtojmë edhe 3000 vjet drejt fitoreve dhe drejt mbrojtjes dhe drejt afirmimit të sportit tonë kosovar. Ky është Alberti, simboli ynë. Urime!
pas ma të bukë në botë, dhe ju t'i pas ma të mirë në botë. Ju duam, ja ka lejë vjallën kapitenit. Që cilë sotë në poshme ne. Falim derët ka dhurime të gjithë.